e Ligerta e ka ndryshuar tashmë krejtësisht mentalitetin e një zone rurale si Mollasi. Me realizimin e filmit të parë, Të duam ashtu siç je, ku skenari, regjia, madje edhe aktrimi i personazhit kryesor mbaj firmën e saj, ajo tashmë është bërë e famshme. Mund të t'inglonte si e pamundur që një vajzë nga një zonë rurale dhe mbi të gjitha me aftësi të kufizuara të realizonte e vetë me një film, por ja që është e vërtetë. Eligerta Sade është luftarake, por nuk lufton vetëm. Babai i saj, Gzim Sade, tregon se është munduar të krijojë kushte vajzës së tij që të vazhdojë shkollën dhe të realizojë ëndrrën e saj mbi të gjitha. Ai ka besim tek Eligerta, te karakteri i saj i fortë edhe dëshira e madhe për jetën. Karakter të fortë. Dhe ne nuk ja prish, unë se prish do të asinjë në botës. E ka guximin e vetë një, nimën tonë, pa tjetër të realizoj se zë bënë. E ka qonë një mesaj shumë të mirë dhe të fortë. Për gjithë këta fëmi që janë këshu, me probleme, duhet gjithmonë të kenë guxim, të jesi gjithmonë për para. Eligerta studion në gjimnazin Usman Gjini, në Mollas. Për të bërë të mundur shkollimin, familja i ka siguruar një automjet, ndërkohë miqtë e saj e ndihmojnë çdo ditë që të ngjisë shkallët me karrocë dhe të marrë pjesë në mësim. Klodiani nuk e ndjen për detyrë ta shoqërojë çdo ditë në shkollë Ligertën, por e bën me shumë dëshirë, pasi prej saj ke çfarë të mësosh. Ajo të bën për vete me zgjuarsinë, vullnetin dhe dëshirën për të bërë gjëra të veçanta, si realizimi i filmit ku ai ka marrë pjesë me shumë dëshirë. Nuk e ndjen aspak detyrim, sepse fjala detyrim nuk është aspak pranë Ligertës. Dhe këtë ndër që unë i bëj Gertës, ajo ma kthen shumë fish. Jemi gati që të ndihmojmë njëri tjetrin kur do erë, pa asnjë gjë në shkëmbim, ose në këmbim. Është viti i dytë i Ligertës në shkollën e mesme dhe shoqëria e saj është zgjeruar shumë. E gjithë klasa është krenare për nismën e saj. Mësuesja kujdestare Gazmira Frakulli tregon se Ligerta ishte e para nxënëse me aftësi të kufizuara në këtë shkollë dhe stafi pedagogjik ju desh të bëj disa modifikime për të krijuar mundësi vajzës të ndiqte normalisht mësimin. Ndërkohë, për sa i përket planit për një film të dytë, ajo duke shprehur dhe mendimin e nxënësve të tjerë, thotë se do ta ndihmojnë sërish Eligertën. Që ditën e parë që ka ardhur Eligerta, e shoqëruar nga babai dhe vllai i saj, e pash me syrin që si ka mundësi gjithë kjo vajzë të ketë këtë vullnet për të vazhduar shkollën, sepse vinte nga një largësi prej 4 kilometrash nga fshati Selit deri në shkollën tonë Mollas. E vetmja vështirësi që pati Eligerta ishte, po që të shikoni ke shkallët e shkollës, rampat, që nuk ishin planifikuar, por me një ndërhyrje të pushtetit njësisë vendore, këto u bën në moment, do të thonë nuk zgjati shumë, u ndërtua dhe Eligerta nuk pat më vështirësi apo pengesa për të futur apo për të dalë nga klasa me anë të karrikës së saj elektronike. Atëherë e dim dhe e kemi pa dhe e kemi mbështet Eligertën në projektin e filmit të saj, një lloj historiku apo dokumentar që Eligerta ka bërë, është mbështetur jo vetëm nga ne, por edhe nga nxënësit me një lloj optimizmi, vlerësimi, sepse Eligerta është vetë person që e vlerëson veten, ka besim ke vetja, këtë ja ka dhënë, kjo është fala saj që edhe nxënësit e kanë mbështetur mjaft mirë Eligertën. Eligerta ka jetën e saj sociale, mblidhet çdo ditë pas mësimit me shoqërinë dhe këmbejnë së bashku ide e mendime për projektin e radhës, i cili këtë herë do të jetë një film më i gjatë dhe do të dalë përtej Mollasit. Ky do të jetë më i gjatë dhe do ketë një tematikë ndryshe, do bazohet në gjëra reale, gjithashtu siç kam parë edhe me të parin që sapo mbarova, por do jetë sigurisht do ketë shumë persona, shumë ngjarje, edhe them se do jetë gati te 1 orë gjysmë. Shoqëria e Ligertës e mbështet suksesin e saj. Energjitë, iniciativat dhe dëshirat e 19 vjeçares e kanë bërë lideri të grupit, sepse ajo bëri diçka për te rutinës, për te mentalitetit të fshatit, duke ndjekur pasionet. Falenderoj të gjithë klasën time, janë të shkëlqyer, më ndihmojnë kudo, edhe gjithashtu ata janë një pjesë e forcës ime për nisma që unë kam, dhe i falenderoj jashtë mase, i dua shumë. Eligerta ka një ëndër, të vazhdoj Akademinë e Arteve për regjizur. Ëndra ime është të vazhdoj në universitet, në Akademinë e Arteve. Besoj se aty do përshtatem më shumë, aty do gjej veten, për shkak se edhe aktrimi që e kam pasion,
gjithashtu edhe regjizurën. Edhe ky është plani im, do t'i kem të dyja njëkohësisht edhe shkollën edhe talentin. Në rrugën e saponisur drejt realizimit të ëndrave, mes dëshirave dhe mundësive, Eligerta e përcjell gjithmonë mesazhin e saj, jo vetëm për personat me aftësi ndryshe, por për të gjithë të rinjtë. Gjithkush prej nesh mund të ndodhi një fatkeqësi, por duhet ta pranoj veten ashtu siç është edhe jeta është e bukur, varet se si ti e sheh edhe se si e përzepton vetë. Unë jam shumë e lumtur, kam familjen time që më ndihmon gjithë kohës, duke më dhuruar lumturi, dashuri, nuk më mungon asgjë. Gjithashtu edhe shoqëria ime. Edhe për nga kjo pjesë jam shumë e pasur, jam e pasur se ç'duhet. Prandaj edhe nuk dorëzohem. Kjo është dhe forca që unë të eci para, duke pasur gjithë këta njerëz që më duan, edhe kjo më shtyn edhe më shumë për t'i treguar atyre që unë jam një person që nuk dorëzohem, edhe jam këtu, domethënë t'i dhuroj dhe atyre një farë lumturie